e kishte mbushur kombin plot, por udhëtarët nuk i pati të zakonshëm. Për këtë arsye, policia ndaloi një ngasës në Drenas, të cilit në automjet ja gjeti 16 persona që kanë hyrë ilegalisht në Kosovë. Policia gjatë kontrolit në automjetin e të dyshuarit moshkull kosovar kanë hasur 16 persona shtetas të huaj, sirian dhe irakian. Emigrantët janë dërguar në zyren për migrim. I dyshuari për kontrabandim aktualisht është në mbajtje. Prokuroria ka ushtruar kërkesë për caktimin e masës së para burgimit. Dyshohen se kanë pasur destinacion bëritën në një vend të caktuar për mes rrugve ilegale. Zëdhënësi qendrës së azil kërkuesve, Fitim Zariqi, konfirmoi për televizionin se asnjëri nga këta persona nuk kishin qenë më herët në Kosovë, ndërsa tashu është ofruar akomodim në këtë qendër.